Ndërtimi I çdo rruge konsiderohet si një hapje porte drejt zhvillimit, por në qytetin e Durrësit, në prag të sezonit turistik, bashkia gjen momentin për të ndërtuar rrugët. Me një investim të fondit shqiptar të zhvillimit dhe qeverisë shqiptare, nëpërmjet programit Infrastruktura Vendore Rajonale 2019-2021, në qytetin e Durrësit nisi punimet në një tjetër rrugë. Rehabilitimi I aksit rrugor Dëshmorët dhe rrugës Ignatia Loti I dytë, e cila synon përmirësimin e infrastrukturës rrugore në zonat turistike dhe lehtësimin e trafikut në zonat urbane të tij. Por punimet e rrugës së Durrësit përkojnë me nisjen e sezonit turistik 2020. Për shkak të tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar, I cili ka lënë pasoja në çdo fush, veçanërisht në turizëm, për shkak të situatës së pandemisë së COVID-19, turizmi këtë vit në Durrës por përballet me mjaft të vështirësi. Dhe si të mos mjaftoni të gjitha këto, pikërisht në nisje të këtij sezoni turistik të vonuar dhe shoqëruar me sfida të mëdha, nisin punimet në rrugë. Pluhur, trafik dhe kaos, kjo është pamja që ofrohet këtë të shtunë në qytetin bregdetar të Durrësit në disa nga rrugët kryesore të tij. Vështirësitë që shoqërojnë procesin e punimeve pikërisht në këto momente I bëjnë me dije për kamerën e Adrianet dhe qytetarët e Durrësit, të cilët shprehen se ka vite që bashkia vepron në këtë forum. Kështu e kemi për herën e xhaxhi. Kur është fillojnë plazhi, fillon turizmi, ne fillojmë të bllollëgjit. Juve keni vështirësi kur kaloni tani? Po, detyrimisht, ju e shikoni vetë. Gjithmonë është kjo. Gjithmonë çdo sezon këtu ka shkatarrim. E hapin, I mbyllin këtu. Mapa plurale që e kanë bërë beton gjithë, hiq pllaka, hiq tulla dhe. Ishte bukuri me ato tulla. Tash me këto a di çik shirë shket, bosh copa. Normale është që të kem bë punën përpara, po. Me syt nga turizmi si gjeneruesi kryesori të ardhurave kryesore, Durrësi këtë vit, veç problemeve që shoqërojnë që nga lëkundjet e tokës së nëntorit të kaluar, do të përballet dhe me vështirësitë e punimeve në rrugë.